Në teatrin e Metropolit ka qelur si parin premiera Nëna dhe Biat e dramaturgut Ukrainas Aleksandr Mardan, e cila sjell në sallën Çehov në regjinë e Rozi Kostanit. Shfaqja bën fjalë për situatat kurt ku bie njeriu dhe nga të cilat nuk arrin dot të shpëtoj pa qenë viktim. Hello. Alo? Po, Banesa është në katër e katër. Dritarit e këthyra nga jugur. Shtrajnë të thënë. Po shiko zotri se këtu qëtë gjënë varet nga tre faktore. Është lagja zotri, është përzëri lagja. Po kemi edhe një në katër e shtatë, për ajo është e këthyra nga veriu. Për ta parë, po. Të mirë, të hënë në orën një mirë, pacim. Po t'i përse se ka vatë e një përmën? Kus ka gjithë? Sa përmën e një të që kemi? 63, ne kemi një ndërës agjensia ka me qindra me mirë atë t'ju. E bëmë për shumë kohë të punë? Cilën punë, mëjtë, cilën punë? Të të agjensis, pra? Ha, ka 10 vite që punoj. A e një lotë? Jo, tja e mërzit, familjen, mirë, gjithë, në Ullu, nuk lodhë mu ngo që kur, e që më lodhë mu, sa pyet e kështë dhe njerëzve idiot, që më bëllë. Po, s'ke faj. Alo? O s'përgjishëm do tani këma nesër, nesër për tëmë. Edhe, a ka unë... Shkërëve, asë një fjallë, e janë ka duar në radio me të shpetë. Në këtë komedi të zezë tregohet historia e dy prostitutave, të cilat e kanë nisur prostituimin për të arritur një jetë më të mirë. Nëpërmjet situatave dhe përshtypjes së tyre, Nëna dhe Biat bëhen shumë komike në këtë shfaqje. Shiron që të ndihmoj unë ta gjej ka ta mend në çorap. Po, do të doja shumë. Po nuk dua as ta marr më, çfarë dua ta blej se nuk kam. Edhe nëse ke mundësi të lutem ta bësh pa çmimin agjencis. Yes, yes. Mos të të sjellim çka. Okay. Mirë, e bëjmë një kush që ti t'jeshe mirë. Ore, një kush për t'i kush t'ka lidhe, unë... Goce, mës ma nga drobë këndë me kë, është me kë kush këtë kalit. Një kush ka t'jara. Si i thoni kalit që janë dhe nga fshati? Vepra është përkthyer nga Josif Papagjoni dhe në të interpretojnë aktoret Valina Muçolli dhe Gzona Ademi. Mardhënja nënbi, mosmarrveshje gjeneratave, këndi i vështrimit dhe maja e icebergut janë elementet kryesor të cilët na bëjnë këtë vepër më së konkrete dhe të perceptueshme. Pasim bajnë menda zgjë sa që kam pa vetën me kokën te. Tak, në shpiti ka putë ka levaj, nuk. Burit e ka putë lapë, ka plejt e kështë. Me atë goj? Me atë goj që hanë banane. Hej, dalë të kujtë, një histori e nëmë e taksiste ka me dojnë njësë më kërpa. Gjoj njeri për të taksi, hajtë ashtë pje taksiste. Dalë në kryç? Një moment, e atërëm që banane. Ti, a zëra shosht? Qka? Pas ka qenë taksisti njëjt? Po, prasit, mu kujtoj me zërin. Da, e ti, a zëra shosht ka për një gutim? E dhone, e hapa dirën e taksijut? E më bylla taksijun? A me dhe... Qa kërë? Te është më shpi makina? Tuk, më mirë, tuk e në maki... Futu, brada, zë me shpi makina, tuk shpi... Jo, jo, së zgudzaj. Futu, më është, futu, kërës për asë... Ajo, nuk është taksisti njëjt? Ja si shprehet në mikrofonin e një reporter regjizorja Rozi Kostani. Vjen kjo vepër e shikuar në një këndvështrim shumë social dhe paraqet disa simptomat shoqërisë tonë, cilat nuk janë larg nga Ukraina. Mund themi që përshtaten shumë lehtë këtu. Janë dy femra cilat përjetojnë nga divorci familjar, përjetojnë një
divorc për hershëm do ta quaja un mes divorcit me vetveten dhe familjen. Është bukur të punosh në një grup të tillë dhe është bukur të sjellësh një temë të tillë dhe në një frym krejt ndryshe sepse nëpërmjet dramës së fortë psikologjike që kanë personazhet, ato bëhen qesharake dhe qesharake është pak si shumë në fakt, po bëhen krijojnë situata shumë komike. Pra, të gjithë ne jemi komik kur kemi përjetojmë një hall shumë të fortë dhe kjo është thelbi i së tërës. Unë do ju ftoja të vini ta ndiqnit nga afër për të parë se si jetojmë ne femrat në marrëdhënie me botën, me burrat e tjerë. Është historia një gruaje 40 vjeçë e cila nga një aksident me makinë ka plagosur një njeri, e ka aksidentuar një njeri dhe ai ndodhet në një karrige invalidi dhe kjo është shkaku pse kjo ndodhet në këtë situatë dhe detyrohet të bëj prostitutën për të larë borxhin dhe për të shpaguar në një farë mënyrë gjithë aksidentin që ka bërë. Ngjarja fillon, ngjarja skenike fillon me ardhjën e një klienti i cili kërkon të bëj seks me nënën dhe me vajzën. Prandaj edhe titulli Nënat dhe Bijat. Për arsyen se perversiteti njerëzor s'një kufi. Dhe është ky shkak i cili i vendos të dy vajza, një grua 40 vjeç dhe një vajz 20 vjeçe, në këtë pozicion kaq të trisht, kaq të papërballueshëm, të cilat përpiqen me çdo sforco ta kalojnë këtë sprov për të marrë ato shumë lekësh dhe për t'i dhënë fund kësaj pune që bëjnë. Vjen një klient i cili ndodh, sigurisht ndodh diçka, ndodh një vdekje, por që në fund zbulohet që është diçka tjetër. Këtë nuk do ta them sepse dua që ta zbulojmë këtë së bashku. Pra mesazhi i veprës është vërtet shumë i fortë, është që divorcet shkaktojnë pasoja të jashtëzakonshme. Ne jemi shumë egoist kur mendojmë vetëm për veten tonë dhe themi që me partnerin nuk mundem dot të vazhdojmë më tej, pa ditur se çfarë plagë të madhe krijon ky divorc tek fëmijët, tek pasardhësit. Ata e kanë shumë të vështirë të krijojnë një familje dhe të mendojnë se si ata mund të vazhdojnë më tej. Ata gjithmonë kujtojnë që do të ikë babai. Gjithmonë do të jetë një pasojë edhe tek fëmijët e tyre. Sigurisht e thash që nga drama, dhe kjo është e bukur e kësaj faqe, se nga drama, nga presioni shumë i fort dramatik, lind komedia, dhe lind si nevoj, dhe nuk lind thjesht nga batuta që të bëjmë hajde të bëjmë gallat, po lind nevoj e brëndshme për të çliruar qënja, dhe është konceptuar e tillë që ti mëshohet kësaj anës dramatike dhe në përmjet dramatikës të lindi komikja, dhe e lind në mënyrë shumë të bukur të butë, burimore dhe as pak e sforcuar. Aktorët janë përpjekur me gjitha mënyrët për të qenë sa më përftuese brenda kësaj vepre. Kam deklaruar që s'duhet të jetë por 16 vjeç për faktin sepse vetë situata është shumë e rëndë, po bëjmë fjalë për një perversitet dhe fjalori nuk ka se si të jetë shumë i pastruar, ka pak skena erotike, e kështu që nuk do ishte e këshillueshme poshtë moshës 16 vjeç. Megjithatë, kjo ka mesazh shumë të fortë. Jo çdo gjë që shikohet në skenë duhet bërë në jetë. Gjithashtu, vlen për të theksuar edhe mesazhet që kjo vënje në skenë përçon, duke shprehur se jemi të gjithë ose viktima ose xhelat dhe në çdo situatë jemi vetë ata që zgjedhim çfarë anë duhet të marrim. Idiote, se si pas teje, unë sytë kërëzika, ma isha unë e këtyre kështu.
Shpesh ne jemi egoist dhe përpiqemi që të ruajmë vetveten pa e ditur se shkatrojmë pasardhësit tanë fëmijët. Divorcet janë pjesës së përdiqme son e shkatrimit të familjes dhe pasojat ndikojnë tek fëmijët. Një fëmijë që vjen nga një divorc e ka të vështirë të krijojë familjen e tij, dhe në këtë mënyrë divorci dhe derivatet e tij kthehen në temat kryesore që gjenden në këtë shfaqje, duke u bërë shkaku kryesor i shkatrimit të familjeve dhe individëve. Po çfarë të përqen të mu me zemër, qa më përqen mu pëse kam moshën, të bëjt sparkato, fleta, ura, qa më përra, më për të të përra, më ka moshën, të kërova ta bëjt. Po, cica në kam të verë, më ka fshu. Më ka fshu e njerë, ka të, kështë qeni smurin, i gjeri për teda. Edhe aktoret Valina Muçolli dhe Egzona Ademi theksojnë rëndësinë e mesazheve që përçohen nga shfaqja Nëna dhe Biat. Ne ne shikojmë shumë filma, ka të të bënim shumë fotografi, pa fund fotografi, pastaj i merrim këni në studio në stafin. I merrim me çeshtim, çeshtim, e di si çeshtë babai, Katja? E kam zëri këtu. Edhe për drejtë e mi janë divorcuar, kërën kam qenë 30 vjeqe. Unë të ndjala dhe bëja që ndreja në babajnë tim, Katja, edhe mirë, a një blinde shumë zërata, sa shumë zërata, kulore, sa shumë mës qaj, oj pëse po qanë, që a ke? Pasaj një ditë, Katja, shkuam në park, më mori babaj për dore, edhe vendosim i të dy trujnve, kështu, njërë në dorë kështu, një tjetërë në kështu, edhe tha tina, busë qeshën, hajtë busë qeshë, mëj bajtë, a që a ke, busë qeshë, kështu, a ke, kështu, është babi, pëse ti nuk thesh, të ne mua dhe mami ta më ngonë shumë. Nuk thesh. Kur, ma nuk e? Unë jam rolin e Valentinës të gruas, 20 vjeqare, cila aksidentalisht shtyp një njeri që e tha Rozi dhe bie në këtë kurth. Vlen të cekë se të dyja vinë nga familje të që janë rritur me prind të divorcuar, që vrejet edhe trauma e tyre, mua edhe më përcjellët biografia, sepse kjo bardët edhe të goca ime, zë dhe unë jam e divorcuar, kam probleme edhe me gocën. Dhe që detyruan ta bëjnë nga, jo me dëshirën e tyre, por nga halli. Dhe bukura e veprës që të dyja dëshirojnë ta mbyllin. E mbyllin, po janë viktimat kësaj të prostitucionit, bin viktim, nuk është që e bëjnë me dëshirën e tyre, kjo është e bukura e tekstit, mendoj unë. A plehra, mutit plehra. A mutin janë, Katja, shiko ki ka fshirë me i gjendëm lekët, shiko ki ka fshirë me te, mos i prekët prishin, Katja. Kjo goca cilën e luajon është Katerina, është 20 vjeqë, është një tinejgjere, e cila dhe kjo rastësisht në një disko është takuar me personin që i ka bërë bashkë faktikisht të dyat, edhe kjo dëshirën të hike, ka edhe kjo një traumë nga familja e saj, mirë po nga mungesa e nënës që ka dhe me thënë që se ka takuar, sepse ka qenë shumë e vogël kur prindrit janë divorcu, shumë e re, mundohet të gjej nënën tek Valentina, e cila në fillim nuk reagon edhe aq mirë ndaj saj, mirë po më vonë bën. E prana në cina në bi, si kocën e saj Elenon. Edhe i thot, Elena, hajde ta marim Ferizin dhe të ikim. Ferizi është një personaj shumë interesant. Është një pun intenzive që ka bërë regjisorja me neve, Rozi, që ka pas dureme, falenderojmë publikisht, me ne të dyat, se ja kemi nxirë jetën. Kështu që është një pun shumë e mirë e treshës sonë femërore, edhe shpresoj që të vinë ta shohin shfaqjen njerëz. Kanë kalu shumë mirë, do të më cek me Rozin, është bërë vërtet një punë shumë e mirë. Sa është tekst i bukur, Rozi ka bërë shumë punë mirë. Na kemi dhënë maksimumin. Eksperiencë shumë e bukur është me mua është eksperienca e dytë që kam me Rozin, se kemi pasur edhe më herët të shfaqja dikush i famshëm.
dhe se cila kjo, se cila me punu me Rozin është më bukur. Kjo e dyta është edhe tash edhe eksperjenca më e mirë është aktore. Ndërka që në kam punu shfaqjen e parë si kolege, ndërsa tani si regjisore aktore. Edhe me gëzonë në gjithë më kënaqësi. Faleminderit. Shumë mirë. E di që ke pas qef me lutë. Zona ka pas andër, do të më cek me lut, ja kam plotsu andrën. Kjo do të më ditë publikisht. Faleminderit. Duke u ndalur tek ngjarjet, ato zhvillohen në shtëpinë e Valentinës. Skena shfaqet në tonalitete të ftohta, një kuadrat i zi ku ndodhet një tavolinë e vjetër, mbi të cilën bie një abazhur kuzhine me litar të gjatë dhe dy karrige, një valixhe e vjetër në thellësi të skenës dhe një gramafon i vjetër. Gjithashtu gjendet dhe një telefon në dyshemë me litar të gjatë. Çka jo? Kam hapur kapset e djobe. Ec me kapset, kam sa të duash dalin të të provoj. Kapset. Mira. Dhe gjo këtu Katerina, dhe gjo mirë. Për onarja sot këtu jam unë Valentina Vali Don Corleone. A u këtuam? Njemi ma se simi këtu për të ndarë rëve të për të shuarle. Sa për të mësë më ndërprej, se kam të me atër më ndërprej. Aleksandra Mardar në ka paraqitur një grua në moshën 40 vjeç, Valentinën, e cila është braktisur nga burri dhe jeton me vajzën e saj adoleshente, kur pa pritur një ditë duke ecur me makinë shtyp një person. Është kjo ngjarje që ndryshon krejtësisht jetën e saj dhe veprimet që ajo ka kryer deri më parë. Dera që trokiti Valentina në polici ishte dera e gabuar, ishte dera disa njerëzve që abuzuan me hallin e një femre të vetme, duke e kërcënuar tek vajza. Në këmbim të pagesës së aksidentit, ata i kërkojnë vajzën dhe ajo detyrohet të shkojë me 20 burra vetëm për të evituar fundin e së bijës. Izi fto! Po ke prekur prezervativin, ma! Izi fto! Si nuk të prek mua tani, ha? Nga që ti ke pirë tuk a duke fto. A me qohu me. Oh, oh, baj! Ka iko! Ka ikur, ka ikur, gare ka shkuar të zoti, ka ikur. O zoti, ma, ta i ndirit shumë, ma i ndirit. A si kuptoj, mëj, që kemi shpëtuar, mëj, po, dale, po, të mojë. Katja, Katja, e ka qëllam së të më përte, Aleksandri. Mësë qaj, mëj, po, dalaci, mësë qaj, se kemi shpëtuar, mëj, po, dalaci. Me gjitha ta, ajo nuk i shpëton pagesës për të cilën detyrohet të marrë kredi dhe të largoj vajzën nga shtëpia që të punoj për të shlyer këtë kredi. Por gjelati është pothuajse i njëjtë, njëri nga ata i propozon një zgjidhje të punoj për të, ai do të siguroj klient, dhe ajo kështu do të mund të paguaj kredin që të mos humb shtëpinë. Ja, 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 një sekundë se bëhë ndrosha. Po, po, e, Aleksandr, a je i sigur që më kësijem një njeri normal, shpesu, kam frikë nga jo. Po gocë mirë a fletë me qërshin dhe vatohet me mbure se qërë bënë. Veprimi skenik fillon me një ngjarje. Aleksandri, tutori Valentinës, i propozon asaj një klient, i cili të paguaj një shumë të madhe të cilën ajo e shikon si shpëtim. Klienti kërkoj një natë me një nën dhe një vajzë pra një atmosferë familjare. Unë që dukem si goca jote do të bëjmë gjyshe, ma Jelena është atë zënë, a e kupton? Goca jote me shumë talente? Se që ka gjithë talente me sepsi në zënë. Gjithashtu është edhe Katja, e cila paraqitet si një vajzë moskokçarse dhe ndonjëherë e paditur. Megjithatë, edhe ajo ka vuajtje në jetën e saj. Ajo studion për infermieri, por dëshirohet të bëhet mjeke. Prindrit e saj janë të divorcuar dhe për këtë arsye, ajo përjeton mjaft drama në jetë, duke u detyruar më pas të prostituojë. Alo, Romeo. Kjo halla e babit tim sa ma shpirt këtë. Në fund duket se konflikti zgjidhet, dhe si për nënën ashtu edhe për bijën, duket se ka një rrugë shpëtimi dhe një rrugë shpresë. Shkofi, hapë ma derën në makinës, hapë ma derën në makinës, shpejt, hape, nuk hape qëkë qëkim, shpejt, ullëm, ja, vendosë dhe i për në sigurisë, shparke parkoj, të parku, kape, kape për krau, e kemi nëzirë babajin, në pak të ashtetisim, mik, e ullin në stojnë, ja vendos këmbë mbi këmbë, ja krej pak fjokt, ja dezi një cigare si sot të rikë. Komedia e zezë Nëna dhe Bia do të vijoj të jetë pjesë e fundjavave në teatrin e Metropolit në salën Çehov, duke përcjellë emocione, mesazhe dhe dinamika të shumta në një shfaqje të vetme.